që thoni shkupe, unë e tham që po, sepse nuk i dhjetë ko. Këta janë kamionat që e nalë këtu? Këta janë po këtu, që janë komë në terminala? Po terminal, kjo e ju në qka njështë. Këta veqën hi, këta nuk logaritën? Këta nuk logaritën. E dhe kështë logaritën, ta është logaritët, në të më pjejë 7.000 pikë, në të në të shqyqë. Oh, yeah.